Vajza me biopsi, me çdo lloj analize i ka të gjitha. Pas një vjen edhe 2 ditë, o El, sepse ato në radhë parë, kur kanë dalë në televizor, se unë e kam pa në televizor, e kam pa edhe te Jeta Qef. E kam pa të njëjtën video, s'ka si i del direkt asaj, edhe ti ai i bindem se se ka. 100%. A jam të thënë që, a jam të thënë gjonë? Unë jam A jam të këtu mes kundërshtu? shekoj, mes tonë Shqipnisë. O vlla, a jam të kundërshtuar? A të kundërshtoj? Më fal, më fal, më fal se fola ndoshta gabim. Unë jam i binun me letra spitalit doktorit. Okej. Tani, Me ato. okej. Tani, Me a jam të kundërshtu? Me çfarë letrash me doktorat, se tashi O vllai, faj jam, unë e di se ku e kam, o El djali. Faj jam është që nuk mund, pse nuk i plasën familjes më ose vajzës? Se thojnë njerëz është impliku Aleksi, mendoni, se fakte nuk ka kush, se e njo vetën teme, se qa që kam vu më zhivë sot. E ke thonë një gjë është bigjosgji, jam bigjosgji që 21 vjet, por qëta se ke rejnë. As kur gjan jam që 21 vjet bigjosgji, edhe bigjosgji këtë se nuk ja kam ullë të rritë kërkuj ja rasi ollin. Edhe sa janë që ato lek, si bëjnë të lavë për që ato lek, nëse Alex Visha më ka shku menja, ju të bëj bej se ti e kanë me mu më live, të bëj bej ty që i kena mledh lek bashk, që edhe menja nuk më ka shku. Ty të shko menja, sepse nuk përgjigjem. Unë as kisha drejt, aty thash tana pse kam arri unë këtu. Aja thash edhe këti kë vjen më thot fol për Rudianin, kur unë ti thash të tana. Ti kam thënë privat, ti thash edhe në live. Se kum ka çu mu deri aty. Ky s'do të një vjen këtu thot trego Rudianin. Çfarë do me tregu Rudianin? Po Rudianin e ke në meme o vlla. E ke në meme, s'kam nevojë me ta tregu. Shko gjeje memen, te Blak Matuk, edhe në gjoje. S'kam pse të tregoj unë ty mesazhet qa flasun me Rudianin. Nuk kam se ti çoj ty. Punët e mia s'heqën kur, kam shkuar shumë në ndryshime. Po jo që të Po, vlla, shife vetë, s'kam nevojë unë, unë s'po gënjej, ti po gënjen, ti po rren, ti je plak që vjen e rren e fut intriga. Ti fut intriga edhe mu, edhe mu me ty jo shok, se nuk ka puna vetëm aty. Aja qua, pas ta fat ka dalë nesmen, me ty në live, ti të qesh, ai të gjyt kujat e unë i mori në Amerikë, i shnoshi, si shnoshi, si i qoj, si i pruni, a keni nevoj me shku në Amerika, s'keni, edhe ti ishe të qesh, pa unë, qatë menoj? Unë qesh, a di pse? Mirë më mirë, o vlla, iku ajo, ajo iku, po unë po tham, qatë menoj? Ti del në kra, thu nuk është e vërtet Eli rrenë se doktori është falso, kjo atë unë qatë menoj, okej, këto që e kanë bashkë. Si ta menoj? Po e kam qit një video që si ma e kra, mbase është. Ta shohin video njerëz, mbase se ke pa, e kam nxjerr, e kanë pa 900.000 vet, shtu e kam post, më qit TikTok, të vinë analizat, e tregoj. Unë nuk du me bo më muhabet, se ti. Kjo është puna për më Alex, analizat kanë ardhur për 2 ditë. Okej, Morel, okej, ke Unë ore. nuk kam dalë kot se unë As nuk jam kom se e budall. të rrejnë. O vllai, Po, po. Njeli, njeli, unë nuk jam 20 vjeç. Unë nuk jam budall me dal këtu në mes tonë Shqipërisë, tonë shqiptarizmit, e me thonë kjo është rënë. Unë kam burrni, e kam fytyrë, jam në rrugë, sheko jam. Ore se vem dy mes shimur rrugës plak. jam. Unë nuk, as kam pas interes me e ba gjë, as kam pas asnjë gjë. Po t'ishin smura, do e rrisha mi i kry. Nuk është e smurë, vlla, unë e publikoj. Edhe ja kam dhënë shansin, i kam thënë, dil vajz, falenderoj tonë popullin që të ka dhënë lek, ktheju lek mrapa, edhe unë ika. Ato më kanë thënë e keni gjuti me vesh tuj, ta kam çu vojsën, e ke çu, e ke aty, e keni gju sot. Ajo më ka thënë, jo, ç'ke ti, dil ti e thuj që kemi vjedhë në lek. Jo, jo, nuk la unë e ty me vjedhë lek, që unë kam dal si zagar aty 20 orë të kërku lek për ty. Nuk të laj unë. Edhe ka arrit puna ku ka arrit. Po bre vlla, po. Viktima është unë rob të shtëpisë jam unë, s'është mo ajo cuca, ajo cuca s'ka në asë s'pun Viktima kas jeni ju gjithë të gjithë, Jo, nuk nuk ka viktim, të rob të shtëpisë. viktim si mas intrigave, janë nis intrigat për mu bë unë, po unë se lash vetin mu bë viktim, të ra ty, të ra ty për shpinë, ti jeto e sharu vetin, ai lepuri se hinë del, vazhdojnë t'i bajnë intrigat tjera kun. A më kupton? Unë t'i kam çu gjitha dokumentat, ta kam kallëzu dhe Pa dosjen. zote mos fol me fjalë pista, bre, se ka me dal me më fol mrapa në Jam pistë. të fol me fjalë pista, mos se nuk kam fol me fjalë pista kur. Nuk jam të shaken, as kam shaken kurr. Por, A ta diskutojmë punën e leprit, lepri do me thënë. po lepurush është ai më bu. Po Po hajde. jo, se më po jo, Oel, su mrapa Oel, Oel. Ata kam tregu dosjen sot. A, a ishim në WhatsApp sot? Ata tregova këtë dosjen e spitalit. A të thash që unë nuk kam mundësi me nxjerr këtë dosje sepse është a, a, Po e medical nxjerr unë, private. ata nxjerr dosjen në profil tem. Është gjë që s'mund se është kundër ligjit. Jo, nuk lejohet në Amerikë, arrestohesh atje. No, po s- o, o Është Sam, nuk ka lidhje, unë un nuk marr vesh as motor makine, jo në Po, po, në biopsia e sajne. Unë nuk marr vesh. Thuj, Nuk marr vesh. Nuk marr. Dhe të akuzoj dika direkt, s'ma lejo vetja, le të shahem unë, se unë e kam pru punën, mi u thonë 5 dolar, sha kontriboni, kontriboni. Unë e kam pru punën. Le të shahem, s'ka gjë unë. Po se e kam i kime kari, 450.000 dolar, pasha Allah unë e kam një kime kari. Rop, e kam një kime kari pa 450.000 dolar. Por, po, bash një kime. Edhe s'më shko menja ma bon që ata. Po, po, por...